që kërkojnë vendimarrje. Shpjegimet e fundit brenda opozicës shqiptare, ku brenda së njëjtës partinë kanë nisur ndarjet, kanë bërë që shumë qytetarë të kenë reagimet e tyre. Vetëm dy ditë nga 18 dhjetori, i cili shënonte një herazi edhe kuvendin e thirrur nga Lulëzim Basha, edhe mbajtjen e referendumit për shkarkimin e këtij të fundit nga posti kryetarit, qytetarët durrsakë në lidhje me këto zhvillime u shprehu me keqardhje se kjo është një fatkeqësi për kombin. Shumë keq. Ma keq nuk ka ma. Unë e gjithë vëzit e mi, shokët e mi, shqiptar, e dishim se të vdesim. Po që kënë punë ka që kënë Shqipëri, së ta kam Bormenja. Kjo është fatkeqësi për kombin tonë. Nuk ka gjama negative që në Shqipëri këtë fenomen. Shumë negativ. Çdo familje që të shkosh në darkë, pishë i kave, diçka, to diskutohen. Na vjen keq. Ti për dëja arriti këtu. Shumë keq na vjen. Unë jam një demokrat i vjetër, do të thonë. Për dëja po dëjatë në dysh. O për dhe shqiptare të bashkojnë të dy bashkë e të bëjnë një opozitë fort për të përballuar do krizat që janë shumë të forta. Cop cop, shkatërim, që për bëjnë, asë gjonës për bëjnë. Popullin e kalonë dë vafër me gishë në gojë. Me gjitha të nuk munguan asë qytetarë në fytyrat e të cilve ledzojeve nitja e shpresës. Mukër shumë, ta hanë kokër njeri me tjetërin, kajtë. Ma mirë sa ku me shku. Politika jo, politika me mirë për shqiptarët është jeti kemi qenë ekonomike. Ma mirë, s'ka ma, vetëm debate, për ne së është asë gjë hiqë. Ata zogje e bëjmë për pushtetë. Basha po ka humbur zgjedhjet, më mirë të vendoset i tjetër se sa zihen me një politik me njën i tjetërin. Jan, të dytë konsumua janë. Në thonë të rrët duhet një shpresë e re, një rinjë e re, një dheqë e re. Qarjet e fundit që po ndodhin brenda kampit vlum, kanë bërë që shumë qytetarë ta shohin me pikpyetje të ardhmen e politikës shqiptare.